Ashtu si që dhe ishte parashikuar, Sali Berisha ish krye dhe ish kryetar i Partisë Demokratike së bashku me mbështetësit e grupimit të rrithemelimit të Partisë Demokratike, kanë organizuar me zditën e sotme për para se Lisblu protestën për largimin e kryetarit aktual Lulzim Pasha. Rreth 1500 demokratë mësohet se janë isur nga dursë si drejt krye qytetit për t'u bashkuar protestës. Donë se nuk ka pasur organizime, demokratët janë isur drejt protestës në mënyrë private. Nisjet e demokratve mësohet se ka pasur edhe nga Athumana, Marsia dhe nga qyteti i Krujës, ku mendohet se kanë udhëtuar drejt krujë qytetit një numër i konsiderueshëm demokratësh. Dërko nga fush Kruja dhe zonat për përreth, demokratët kanë udhëtuar drejt Selis blu me makina private, dhe pse nuk ka pasur organizime, nisjet janë bërë me automjete personale në intervale të ndryshme kohore për të qenë pjesë e protestës.